Terminali I kontenierëve shtrihet në kalatën numër 6 të portit të Durrësit. Pak javë më parë është hapur dhe gara për ta dhënë këtë shërbim me koncesion. Ndërsa në ditën e parë të nisjes së punës për 2021-shin, autoriteti portual ka shpallur si fituese të konkurrimit kompaninë Hili Company Limited, e cila për 5 vjet do të marrë 30 milion dollar për shërbimin e menaxhimit dhe operimit të terminalit të kontenierëve. Kompania malteze duket se ka lidhje të forta me një kompani shqiptare. Ajo ka 14 aksionerë me selinë në Malt dhe drejtohet nga tre shtetas maltez. Sipas të dhënave të qendrës kombëtare të biznesit, aksionerë në Shqipëri rezulton kompania transportit Pelikan SHPK, e cila zotëron 40% të aksioneve të filialit shqiptar. Në kontratën e mëparshme, koncesionari paguan të 2% të xhiros vjetore si tarifë ndaj autoritetit portual. Ndërsa në shpalljen e koncesionit të ri, dihet vetëm që porti I Durrësit do të paguajë rreth 30 milion dollar për 5 vite për koncesionarin, dhe nuk përcaktohet se sa do të jenë të ardhurat që do të futen në arkën e shtetit nga ky shërbim. Kapaciteti depozitues I terminalit të kontenierëve është 3000 njësi, ndërsa për të gjithë vitin përpunohen rreth 150.000 kontenier, me një gjatësi prej 300 metrash linear dhe sipërfaqe depozitimi 65.000 metër katror.